Drejt asaj çike. Ore, ça bona? Ja, është për zotin të drejtë një ti. Mirë më rob të bue. Po se dia mër burrë, ai balli ishte vlla jote shok. Ma ja, pse ça ka ndodhur? Ha? Ça ka ndodhur? Pse? Po, vllai, po. Po ishe i ditë me Fabio, me Olc Nazarin, o shok edhe me atë vllajn tat. E? Edhe me atë vllajn tat, e ngjo. Po, ngjoj, vetëm bëj. Po e kisha ngju, e kisha ngju emrin atij të balli, balli, e s'po e lexoja dot me veten time, a kupton? Po. Edhe e pyeta pak keq o shok. Po. Tash vllai, ore vllai Rezës, si e ti thash una? Po. Edhe vazhdoi direkt u mshajt o vlla, u habit edhe ato, a kupton? Balli ka shojt. Po. Thuj dale të kërkoj falje se më vdekshin rob kam për t'ja shkërdhy atë rob të shok. Se më ka shajt kot më të qimja. Se i po t'ishte sejt ai nuk ta qinte grun ty, a kupton? Në xhami ta qi fisin. Ta qi motrën pjellën, qi rob në pjellën. Pjellë rob shmuti kish kurve. Ta qi familjen u, motër qim. E me të fut me qenka, me të shaj tjetri kota. Po jarë pjellë mo. Shajti katër më vdek nona. E pyta pa të keq më për këtë zot, o vlla. Shajti katër më motër qime, mu. Po, nuk ka Një t'ja pa grun e vllajt nga bythët ka veshe një palë streq, a kupto. Hajde këtu thot sa të kthehet vllai nga puna. U dashuru u qinë që kari me bo. E qio jo sha, me rob shpije. E shajta se e meritonte me shajta dhe rëtë, se më shajti. I fal zemrës pa durim, ndale lotin syri im, mos loto. I fal zemrës pa durim, o mre, të gjigant. Duro, duro. Shia motrën me na kapë i pronari këtu me rëf shpije me cigare dhe na nxjerrë jashtë me i qifsha. A t'ju tregoj të fort, robe çuna. Isha në banjo aty jashtë me rëp shpije. E qia rëp të buse, ku del në banjo vlla, jena mësu ne qia motrë, unë së dal në banjo do robi cigare, dy i pia, kupto, me të zati qifsha rëp se s'na gjëmon njeri. E ja fu cigare o shok me rëp shpije. Aty në banjo, po ty njerëz tjerë dalin cigare qia rëp. Sa yna e piva cigaren e parë, vlla, po isha i çik dru, ja fus dytës direkt. Sa e pi kaq o shok vetëm kur vje ju tha ju smoke cigare, cigare, cigare. No, no, thash unë. Fute prapë re, ku fute maj më shok. E kur dola e yna që nuk më flise dot se ishin njerëzit aty, e kuptoja, ja kuptoja. Nuk e di nga iku kur dola tha qia rëp tani. Ai duro këtë karin. Po nuk më foli, e kupton? Kur më takoj mas një ore të pi cigare jashtë, edhe vetëm ku ma tha kështu me leser, e kupton me të qeta. Jo, no smoke më cigare. Tha mos pi më cigare. Jo, jo, i thash, qifshare. Thash, tradita shqiptare ka të ka, thash me cigare. Dhjesësh me cigare radhë. Ah, my double G. Po kjo Sara, kush o kjo Sara? Kiqa që, kiqa më rëp shpia, nuk vje kiqa bu. Nuk vje se e di, ja e bllokoj shqyra. Nuk vje kiqa. A e dini historinë e kiqës e çuna? Me rëp shpia. Se ti me rëp shpije që ju pëlqen Allah me ofendu. Me rëp nuk e kuptoj çuna, me thënë drejt rëp. Po jo arë se se fuc atë unë, aty, me atë du takojmë në Shqipëri, rob me atë Grejcën. Me atë du të takojmë në Shqipëri, atë. Me rob shpije. Tregoj histori me kiqen. Como si jo? Babalja është i zonë, Allah. E dini historinë e kiqes e çuna? Aman digjeneroj majsinë. Po ja, më vllaj, nuk o puna me digjeneru, orsho. Po jo, se s'kam lidhje pse duhet me digjeneru majsinë o me shajt, o vlla. S'ka bo gjo tjetri me shpi, e ka respekt dhe mesia për mura. Njoni që ka respekt, a ku do t'i janë gjinov me atë të buën, o vlla, për zotin. Për me unë se shaj sot e imi vjetë majsinë, a ku do t'imin. Për gacmoj një gallat, në i qifyra, a ku do me qesh për gallat e dje që e gacmoj qik shuba. Sot e imi vjetë, sot kem frymën, s'kam se shaj majsinë e jerë me rëp shpije. Inshallah i gjithë 285, thot, qia rëp mu më ndeka të çuna. E di, thot njoni, ta kuptoj ironinë e fjalës, me rëp shpio, blero, nuk o fare vlla ironi, me rëp shpije, ta them drejt, rëp të unë. Se s'ka më vlla, ka tjetri respekt, ta kuptoj, e ka s'maj kështu gallat, gjona. Me qesh, po se di nga është, më shok. Bo më shpëndani qik me qini rëp të çuna, po ve prej jush pres support rëp të po. Iu 285 rëp. Duro, duro, zemër, duro. Po se di nga në iku ajo më shok. Francesca. Do bëj video më rëp shpije për këto goca e TikTok-ut, rëp. Demi tajt të ta bëj njëra. E di që mund bëjnë këto është ato tipat më rëp shpije prit. E kam telefonin dhe makina i shifsha, motër. E di që bëjnë këto giftera të cuna. Kjo japu nimi prej mi me rëp shpije, me nimi këtyrve. Janë shpi për shembull, a kupton? Janë shpi o shok. Te ajo. Janë shpi për shembull nuk munden dot se janë familjare, po. Edhe për shembull shofin e gotë gjasme të live Edhe për shembull atë shpis me drejtë, po se të la njona kote pa njohë. Qa bëjnë, e gjeni një moment, a kupto, e shofin e njonën tre. A thot, duhet me fol me këtë, me rëp shpije, e ja pusin aty gifte. Bam, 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 bam. Prit, prit, se s'ka maru. Më gjujnë atje për shembull. Vazhdoj njëherë me kështu angjo nga 10 nga 20 ke, a kupto? Filloj flasin atje tani. Filloj flasin privat, a kupto? Bam, bum, bam, bum, bam, bum, e takohen në mes vete tani, për shumë, se ka shoka i gifteri, ka shoka i qifsha, rëp, del për kafe. Edhe i shoku vet i del kjo, që kishte gjujt ky dje. A, sa e mirë kjo, thot me vej. Fillojnë gjujnë ato, arrin edhe gocat, i ke pa kur rinë e çuna me rob shpije. I kështu, wow, thank you, kush të më puthe mua? Wow. Erdhi Olsi, Olsi Zari. Si je më nate? Që të bo më baj? Se të bo? Ish mirë. Si të kam? S'mi ke lexu o vlla, ta kam çu live-in a s'e ke pranuar. Ku ma ke çu? Po jo, ma ke çu, ku kam qenë me njerëz se s'ka... Nuk ta, nuk ta kam pranu, ku kam qenë me njerëz se s'kam dashtë që të futesh të thoj naj llaf, naj gjo, vlla, se na ka zonë. A isha dite si më shajti balli, kot o vlla pa lidhje. Kot pra ta na, vlla, shja ditë dhe I që i unë, bona vllajt vetë tani. Mo mirë futen atë tek e tek. Le, qa ke bo, ke bo. Mo mirë kur futen, a futen atë tek e tek. Prandaj s'ta kam pranu edhe unë. Tani ngjoj Erto, se po tregoj që muhabet, hape se po na nisin do te, që ta bëjmë. Qa menimi ke ti për këto gifterat ndaj femrave? Bravo i qoftë, valla, kanë lek. Pse mos me i respektu femrat? Jo tani vlla, se po e thoja vetëm, e kupton? Atë po thoja dhe unë, vlla. I lumë, po ngjo tani shoku. A ngjutë ju e çuna, se e kisha lënë deri më farë veni, ose. Thuhet nga e para. I ik menja këtij 500, vlla, e kupton? Kur i thotë ai, se e sheh ai. Për shembull është gifteri nga Italia, Zvicra, Anglia, po me letra. Kur i në në Zvicër, ose në Tiranë, Tiranë, i thotë. Qira si pa biletën, është. Nuk e pret direkt, a kupton? A, thot, ma e men që do të bëj unë këtë. Ikën ja, 500 ke ikën, është, i gjuje i milion. I milion. Kur t'i vje rralla tjetër, Do shkoj ky, ka gjyte i milion, do shkoj të takoj, a kupton? Bëj ma betën do të capa gjon ato. I milion, o vlla, sa i bie, o, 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 10 milion lek, 10 mijë euro, 10 mijë dollar, Ja, si bja, që. 8 mijë. Ku e di unë, se s'marr vesh. Jo që i morim ne, jo që i blen ai gifteri, o shok. Ai që i gjutin. Unë s'kam blerë, vllai, unë veç kam ku Po i në çuna i milion gift, o çuna. 10 ka thot njëri po. Po pra 10.000 dollar. Ah. Bravo. 10.000 ka gjujtë, o çuna, e do shkoj te fiksimi i jetës, o shok. Puna pari e, puna pari e, se i ka zbrit kollovari tjetër, a kupton? Shko ky tani, për shembull, se ka u 10.000 burri botës, e shok. Shko me këtë, a kupton? Po, respekt. Shko me këtë, shoku im. E mane, jo, ja, putëll i drek, o shok. Sajnë i drek, e butë. I kena, kështu i kena me sedër gifterët, a kupton? E me sedër dreqin, dhe. Shkon atje ajo, shoku im, ja, i drek, një, pam, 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 pam. Ka dreka, o vlla im, ngjo? E çon ajo, po ta kape nga dreka, ngjo. Se janë pilla sa me gozë, dhe se. E çon një ani nga shoppingu, edhe i kap ato për shembull se me zor, se ka shku e ka pa ajo në i çan, një paltaka, një rrok. E ka lënë më mrapa, shok. Erdhi ky, kollovari rregull. Shkoja ble, pam, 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 pam. E vje momenti të hoteli. E no vjerë burri botës, bam, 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 u lodhi shpejt. Ajo nxjerr justifikimet që dhe i vi tezja për dreke, duhet me gatë për darkë, dhe i vinë teze, dhe i vinë daja, ta kupton? E duhet me gatu e shkreta e këto, në herë tjetër takohen ato, ta kupton? E shto ky del te tjetri më thënë. Iku 10 mijë që E giftera. Nuk e kam bo ndeshën, na falë, okay. Nuk e kam bo ndeshën vllai se u anullu, kështu që faleminderit ju që flisni dhe ju do. Ha vlla. Si anullove ndeshën, o? E anullovi kundërshtari. Ka pas kriza këto kohë dhe anullovi. S'ka qenë mirë. Ha? I thash të sjellë xhelato, të pishin xhelato të qetësohesh, po s'desh. Gjono, Olco, ta them vetëm i diçka o shok. Kur bëhen këto ndeshje për shembull, llogaritë, kur bëhet i ndeshje, a kupton, që plas moment, tani për shembull, bam bam dy gifterë, njerëzit flasin o vlla për kafe, për gjona, a kupton timin, që e pe çalo e boni timi ditit me Olcin, a kupton, është me Zarin. Jo i dohet për shembull që mund ta lesh me datë, me orë, me çdo gjë. Unë për vete, personalisht, kam dy ditë që e mora vesh o shok. Me zor e prisja sot që t'u bonte ndeshje në orën 10, a kupton vllai? Jo të tjerë, sa ditë keni ju që i keni lajmëruar? Vllai me nesër. Ai vetë më futi mua, po atë bëjmë lojë, bëjmë lojë, vetëm ti. Loja duhet me u bo si përfundimi i kësaj. O vllai, me thonë drejtën vetë ma mushi menjën se tha s'ke bo asnjë lojë, a, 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 tash hajt me Moisin, po po e do e fort, po unë s'e disha se do shkoshin gjëra kështu. o vlla. Më me arë edhe ai s'ka faj se s'është situata e duhur me u bë loja, kështu që shnosë. Po, po. Kelisi, Kelisi, qa ka Kelisi? A e bëjmë lojë bashkë, Olco? Qa s'bëj më lojë të madhe, kam lënë, kam Lojë të madhe, ro. Ja, s'bëj më lojë të E vini për mi dhe marë, ro. E bëj shaka, Allah, se s'duhet. Nuk bëj më. A ke bo një lojë të madhe, Olco? Asnjëherë më. Po jo, ta ko me bo një, Allah, me thëmë Po jo, as jam bëj bëj. Dhe se bëj shqera. Me bo lojë, me stresu vera këtu. Se? Me shqiptarë s'kam pas qef, me shqiptarë s'kam pas qef me bo me të thonë drejtën, se i bie keq apo. Po. Po boje me një kështu më vllai. Ta bëj me një kinez. Me një arab, arab. Jo, kinez, më pëlqej më shumë kinez. Po të gjemi, s'kam pa asnjëherë kinez në live, si shoh sa ato vetë rrinë tu hongër, valla, jo në live i qisha jetën, si kam pa në video. Se ato që kush bën gara ha vetë më shumë. Po. Po jo, ka kinez shumë fort më në live. Ha? Ka kinez që janë shumë fort në live.